Jeni përpjekur në ndonjë mënyrë të vendosni një komunikim me familjarët e Fabiolës? Kena komuniku përmes mesazheve, kena komuniku përmes mesazheve. Joni, nga komunikimi që më the se ke patur me vllain e Fabiolës, nëse e kuptova drejt edhe sakt, a është qetësuar ai? Sikur s'kan kohë. Po. Po, nuk s'kemi kurgjo, po di që edhe ai ka pas, në ka kujt që ka pas dëshirë, këto gjana në të dojnë jashtë, jo aty brenda me pas një diçka lidhje ma tepër. Adioni nuk është në lidhje. Adioni nuk ka lidhje jashtë. Edhe ai në fillim tha për aboni për lojë, tash nuk e di, tash në punë të veta, e nuk ka pas faj vllau se diku ta shef motrën, pa dhe unë e kisha bo, kisha pas motrën, kisha bo të njëjtën gjë.